Në ditën e Shakespeare-it dhe Cervantesit, libri në rrug, njerëzit qesin bibliotekat, nga Leonard Vejsi. Në tërsin e ti lecimi, për a i librit artistik në veçanti mbetet një problem, komenieri propagandës të mbushmendjen si lexuesit poshtohen, ndërsa në realitet, njerëzit kanë zirë në shitje bibliotekat, sepse nuk kanë që duhen më. Bukenistët e rrugës kanë ullur çmimet, por pa kush ndalon të këta. Deri dje, Kara ishte të mbushi një bibliotekë me libra, qofte në dukja apo për tregulluar performancën e apartamentit, por mjaft dukeshe si lexuar. Sot bibliotekat po zbrazen, etazhirët prej tallashit presuar po hidhen tek mbeturinat dhe hapësirat në dhomë po zgjerohen. Me shumë gjasa letra dhe boja e shubshkronjes për shkak të kimikateve e kanë ndotur mjedisin e banimit. Ndaj, duke çliruar nga barra e tepërt, duket sikur është bërë më shumë e jetueshme. Edhe pse tani më vendin e mbetur bosh e zë një televizor për dhomë, një kompjuter portativ si dhe nga një telefon dore që të gjitha punojnë në Wi-Fi, por që me shumë gjasa trupi merr impulse negative nga rrezatimi shumë më tepër se sa nga kimikatet e bojës së shkrimit. Shitja e bibliotekave që duket se prej kohësh është futur në mod, mund të jetë një hap i drejtë i duhur, sepse mund të blesh libra me kosto më të ulët në internet, duke i shkarkuar në smartphone dhe të lexosh kur të mundesh, duke pasur gjithmonë me vete një bibliotekë me 200 apo 300 titull në inventar. Përmeqë i përkas një brezi të mësuar fort me librin fizik, vazhdoj të jem nostalgjik, po ajsa dhe shumë të tjerë, të cilët në kushte të reja, edhe mund të kenë rënë në dilemë. Jemi në prill, dhe mes të tjerash, prilli mbahet mendje edhe për datën 23, cila është dita ndërkombëtare e librit. Dhe dini pse? Sepse në një ditë të tillë, në 23 prill 1616, u ndan nga jeta Shakespeare-i dhe Cervantes-i. Pra botës, i ikën dy shkrimtar të jashtëzakonshëm brenda një harku kohor prej disa orësh. Por, me largësi të konsiderueshme, njëri në Londër e tjetri në Madrid. Pra më 23 prill, por në vite të ndryshme u lindën disa të tjerë që më pas u bën shkrimtar, por që ndoshta nuk janë të jashtëzakonshëm, por gjithsesi mbeten shkrimtar. Pra një rastësi e pazakontë për një datë që nuk të thoshte gjë, ajsa për të mbajtur mend. 400 vite më pas, pikërisht më 15 nëntor 1995, pas një rezolute të UNESCO-s, u vendos që 23 prilli të ishte dita botërore e librit, sepse kemi edhe ditë botërore të poezisë, ditë botërore të shkrimtarëve. Kjo është thjesht e librit. Atëherë vim sërish në fillim të ngritjes së problemit dhe duket sikur po e përsërisim. Ku jemi me librin sot? Sepse është një temë që vazhdimisht ngacmon. Në një bisedë informale me një mikun tim botues fort të njohur, nuk arrinim të gjenim dot kleçkën se ku qëndronte problemi lineare kardinal që shqiptarët nuk ishin të interesuar të tërhiqnin nga raftet e librarive botime nga më të njohurat në botë. Sepse realisht në vendet e zhvilluara të hemisferës sonë, rënja e interesit për librin për shkak të vërhimit të high-tech-ut i cili alarmoi qarqet letrare disa vite më parë, cilësohet si problemi i azauruar, dhe lexuesit janë rikthyer përsëri leximit në faqen print. Madje edhe printimi i gazetave nuk e ndali hapin për shkak të kësaj vështirësie. Në Shqipëri efekti high-tech me sa duket është më i ndjeshëm. E po punë shqiptarësh, do të thoshim në ndonjë rast tjetër. Por në këtë rast jo. Sepse tendenca për të ironizuar veten dhe racën tënde në të shumtën e rasteve të kthehet në bumerang. Padyshim tregu i librit artistik ka hyrë në një fazë të re krize, ndërkohë që dukshëm kriza kishte vite që kishte nisur. Dhe kjo nuk ka të bëjë me mungesën e prurjeve e rrudhjeve letrare. Përkundrazi, vitet e fundit, ato i kemi me shumicë pasi statistikat thonë që vendet me nivel të ulët jetese kanë tendencë të prodhojnë shumë më tepër poetë e prozatorë sesa ata që e kanë krijuar konsolidimin për shumë kohësh. Kjo mund të jetë edhe një legjendë urbane, por jo se nuk është e besueshme, sepse po të shohësh raportin e aspirantëve në rrjetet sociale do të gjesh më shumë poetë se lexues. Pra në rastin konkret, larg legjendës urbane tani më, ne e vuajmë për lexues. Kjo do të thotë se problemi është vendosur nga prodhuesi tek konsumuesi. Tek mundësia për të rekrutuar lexues të rinj dhe për të mbajtur në llogore lexuesin e vjetër e ndonjëherë të kalcifikuar. Sepse titujt të spikatur të letërsisë botërore tani më i kanë çdo raf librarie. Në tregun botëror, një libër që përshtatet edhe për ekranin e kinemas përkthehet në shitje të mëdha kopjesh, gjë që nuk ndodh në realitetin shqiptar. Padyshim kinemaja është fort e shtrenjtë, artistët që presin një bilet nuk justifikojnë shpenzimet buxhetore. Dhe kështu mbetemi sërish rob të formateve televizive. Natyrisht që ushqimi më i shpejt, pa ajsa një sanduiç dhe hamburger, është edhe një spektakël dramash sentimentale ku loja e aktorëve amator ngrihet në kult. Kjo do të rëndojë biletërsinë, sepse për të blerë një libër me mesatare prej 1200 lekësh, do të duhen edhe disa pasdite stërmundimi derisa të nxjerrësh fundin. Edhe në këtë rast, libri mbetet i mundur në fushën e betejës, sepse në të njëjtën kohë edhe pultin e televizorit e ke në dorën e djathtë, ku një sy, ai më vigjilent, i kalon në skaner të rijat e fundit nga bota roz dhe ato me shumë ngjyra që të kujtojnë ulberin. Ndoshta e kemi gabim, sepse jemi pengis të shkuarës sonë. Dhe ndoshta vërtet koha e Gutenbergut ka marrë fund, sepse në ditët e sot me imazhi është gjithçka. Megjithatë, përpjekja e mësuesve në shkollat e cikleve parauniversitar për t'i detyruar në një farë mënyrë nxënësit të lexojnë letërsi, qoftë nëpërmjet kurrikulave,
është nga mënyrat më të mira të mundshme për të përfituar lexues të rinj. Përndryshe fëmijët e sotëm, e që i përkasin së ardhmes, do të marrin një bazë kulturore të përcipt vetëm nga imazhet dhe short videot që shfaqen në smartphone.